Frika e koronavirusit ka bërë që në botë të gjithë njerëzit të mbyllen nëpër shtëpitë e tyre, sipas parandaluese për të mos u prekur nga ky virus. E njëjta masë është dhënë edhe për në vendin tonë, ku madje që pas ditën e së mërkurës, forcat e shumta të policisë dhe ushtrisë kanë zbarkuar në teren me monitorimin e situatës. Nuk ka qenë të pakta edhe thirrjet e vazhdueshme apo mesazhet sensibilizuese për të gjithë, e kryesisht për të mushuarit dhe të sëmurët që janë më lehtësisht të prekshëm nga COVID-19. Të shumë të kanë qënë rase që këta të mëshuar kanë humbur jetën si shkak i koronavirusit, por edhe patologjit e tjera që ato kanë pasur. Por në Shkodër duket se të mëshuarit dhe mosha e tretë nuk janë as pak të friksuar ndaj këti virusi, pasi si shmund të shijet nga pamet, ato kanë dalur dhe luajnë domino e qëndrojnë afër njëri tjetrit pa asnjë frikë se mund të kontaminohen. Duket se ata nuk janë larguar zakonit të tyre, por të kaluar para ditën pranë shatërvanit në Shkodër, pavarësisht se i rrezikon jo pak ata. Koronavirusi mund të prek këdo, por njerëzit me probleme shëndetësore kronike dhe të moshuarit, mendohet janë në rrezik më të madh të shfaqjes së simptomave të rënda. Shumë nga mijëra vdekje në botë deri më tani kanë përfshirë pacientë të moshuar që kanë pasur probleme shëndetësore, të tilla si sëmundje të zemrës. Thirrjet kanë qenë të herpasershme për të gjithë, por me sa duket të moshuarit shkodrani qëndrojnë ides se nuk është aq rrezikshëm e si pasojë mund të dalin lirshëm kudo. U bëhet thirrje të gjithëve, kryesisht të moshuarve që kanë edhe probleme të ndryshme shëndetësore, që të qëndrojnë në shtëpi, të mos ekspozohen pasi në këtë mënyrë mund të bëhen vetë mbartës të këtij virusi, por njëkohësisht do t'ia ngjisin edhe familjarëve tuaj dhe kjo nuk është dëshira e askujt.